të mbrojtje së vandit tonë. Minister, balavasojme në zektor zhvillime zhjopolitike, pas aneksimit të ndjenës për aneksimit Ukrajinës, më thonë, jo, së jo në ambronë kjo e kjo, dhe ma përshojme zhvillime, zhvillime të fundës në zhjopolitikë. Përshojme zhjitha ne dhe shtetet që që për tentojnë me ndryshu uh, ushtrinë, që është A keni menu që ushtria tjetë obligative? është menu si opcion? Ne gjenerojmë opcionet të ndryshme, në Ministrinë e Mbrojtjes, në njërë që... O flasë për kikon dhe... e fundit, pas bajnë, se nësoj, ja është diskutu si mundësi, edhe amendojnë që duhet të këthejt Kapas... të shërbimu shtarak obligativ. Kapasitet të mbrojtjes, fokus, yuni dhe tjetë, ndërtimi kapasiteteve cilat i kemi të prapora me planën gjithë për të tranzicionit, pro të një ushtërije profesioniste, të gashme për të realizuar dhe e mbrojtjes të teritorit të vendit tonë. Krasë kësoj, Ministria Mbrojtjes, gjeneron në të ndryshme, dhe punon në zhvillimin e opcionëve për angazhimin edhe të shtresës tjetër të qytetarëve në aspektin e mbrojtjes dhe sigurisë. Në këtë aspekt është lënda edukimi për siguri se element shtesë që është futur në kurikulën e arsimit për klasë të një mdjeta dhe që do të lihmoj që klasë të një mdjeta, pra fëmijët në zënësit e klasë të një mdjeta të marrë një orit bazike ushtaroke, po edhe të sigurisë, duke përshirë normalisht edhe elementet tjerë të emergjës. Në i raport, së ka inë këri kul kjo? Vilan të abdikohet të sigurisë? Aktualisht jemi në fazën përfundimtare, së boshku me Ministrinë e Mbrojtjes për ta funksionalizuar. Por ar... do tin kjo, kjo është eksuzive, do tin lënda siguris, do o, të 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 krasoj, ne gjithashtu po gjenerojnë vopsinë. Kur pritet kjo, minister, kur pritet të uh, fillon lizerimi kësaj ilande në klasë të një mëjta? Êshtë planifikuar që në fond të këti viti shkollor të realizohet si pilot, si pilot. E, projekt, kurse duke filluar nga viti arshëm të jetë pjesë e përhershme e programet në simorë. Por krasë ne jemi duke zhvilluar dhe opcionet të ndryshme, të që forësja sigurisë Kosovës të identifikoj kapacitetet të ndryshme në nivel lokal, cilat mund të hynë në funksion të mbrojtës dhe siguris, duke përshirë rasët e emergjensa dhe civile, ne gjithmonë mund duhet të kemi parasysh që një tërmet katastrofal, si që, që ndohë në tërshi në fillin vitin e kaluar, mund të shkaktoj problemet të më për shtetin, dhe kapasitetet shtetërore, duke përshirë ushtrinë, zjarë fekst, po edhe elementet tjerë, nuk do të tjenë të mjaftushme për të menagjuar situatë. Përveç për aspektit të mbrojtjes që do të na duhet të punojmë edhe jemi duke bërë identifikimin në për gjithë komun të kapacitetet mënshme që mund të ujnë në funksion të mbrojtjes, ne e, këto kapacitetet do t'i shrydzojmë në të armen për të mirën e shtetarë, si vullnetarë, cilët do të mështesin strukturat të sigurisë e vendit tonë edhe në rastet të fatkesive natyrore, po edhe në rastet të razikimit dhe kërsnimeve luftarake konvencionale nga kush dhe qoftë. Pra, jemi në fazën dhe shta filestare, dhe të kemi një koncept gjithë përshirës, një koncept të mbrojtjes gjithë përshirëse, cili dhe të mundësoj që Ministria Mbrojtjes, pra kraha zhvillimit profesional të forësë sigurisë Kosovës, të identifikoj dhe të ketë në kontakt asetet të ndryshme, cilat mund të i trajnoj, të i përgades për situatat të ndryshme që t'je në krah të forësë sigurisë Kosovës në zhv